Dhe gjithmonë kemi tonuar dhe kemi thënë që bombulat e gazit të hiqen këto të portokallit. Dhe kemi arritur që në Tiranë për rreth disa vitesh prap kemi në mbetje tu në qarkun e Tiranës. Ne kemi arritur atje sa në periudhën e gushtit, se ju do të dini një gjë parasysh. Ne periudhë që fillon nga qershori deri në shtator, ne nuk kemi, i kemi destinuar vetëm për ngjarjet që na ndodhin periudhës verës, ngjarjet. Po. Sidomos pyet e këto janë kolosale. Padyshim. Jo, kjo çështje kemi marrë një masë të tillë, e kemi thënë edhe këtyre fshatarëve. Po. Nëpërmjet atyre. Këto janë në zona rurale që përdorin këtë lloj bombulash apo edhe në qytet? Jo, përdorin maksimisht edhe tek qytet. Po, patjetër. Përdoren. Se kjo, prandaj unë kërkova pranimin tuaj, zoti Sheu, edhe për ta sensibilizuar opinionin publik që këto nuk janë shaka. Pra, nuk e di pse vazhdohet insistohet me këto kur rreziku është aty. Shiko, me thënë të drejtën, këto janë sa mbetje që kanë mbetur në ares, e kupton, që populli po i mban. Por neve kemi insistuar dhe kemi zhvilluar kontrole të vazhdueshme që personat që mbushin këto bombulat të mos i pranojnë ato. Sepse këtu në Tiranë, të paktën në Bashkinë e Tiranës, kemi 5-6 pika të cilat i marrin, i kolaudojnë dhe çojnë dietete të vëkum ke shtëpia dhe i thonë tani mund ta përdorësh. Edhe kjo është një defekt shumë i madh. Pra, nga mos kolaudimi i tyre, siç është rasti i sotshëm. Ajo një bombël, jo vetëm që edhe po ishte kolauduar, përsëri do kishte probleme. Se ai tubi përcjellës kishte një lloj insistimi në këtë lloj situate për parandalimin e këtyre. Pse nuk është kërkuar në kohë që këto të largohen fare nga tregu? Po janë mbetje, i kemi larguar nga tregu, nuk tregtohen me ato. Ato jo, në rrethet e Tiranës, po edhe rrethet e tjera kanë pothuajse janë minimizuar ato. Bomblave bëhet në përpikat e karburanteve? Shiko, në përpikat e karburanteve, ato që janë pika karburantes janë të licencuara dhe ata janë të trajnuar si persona. Por e mira është dhe ne insistojmë dhe kemi insistuar që janë disa pika këtu në Tiranë, që kanë sasirat dhe cilësinë e gazit dhe kanë shumë më të mirë, edhe ata nuk lejojnë. Pse? Se përveç këtyre bombullave që përdoren kështu, pa atë tubin përcjellës që e çon ke vatre zjarit, ato e ndrojnë dhe atë tjetrën.